Ka pasur një deklaratë të zotit Rama ku është shprehur se Donald Trump e ka ftuar atë që të marrë pjesë në bordin e paqes në Shtëpinë e Bardhë. Besoni që zoti Rama do udhëtojë drejt Shteteve të Bashkuara të Amerikës? E para gjë duhet kuptojmë një gjë që unë e bëra dhe publike edhe në shkrimin e tij, biles madje e kam sfiduar Ramën duke i thënë që më nxirr ftesën me që e ke personale, se kështu pretendoi Rama që ishte një ftesë personale e Donald Trumpit për Ramën për një vizitë në Washington, pikërisht kështu tha, për një vizitë në Washington. Kështu që Rama me ndihmën, fatkeqësisht unë e them sepse e kam botuar dhe të thënë publikisht dhe nuk kam ndonjë ndrojtje për ta rithënë prap, që me ndihmën e Partisë Demokratike dhe të opozitës Rama u bë faktor për të qenë ky pjesë në bordin e paqes, sepse duhet të kuptojmë një gjë që Bajram Bega, domethënë, mori guximin dhe i lëshoi një autorizim Ramës dhe me atë autorizim të Begajt të Rama u drejtua parlamentit me një ligj nominal me emrin e tij dhe fatkeqësisht opozita në tërësi dhe Partia Demokratike në veçanti e votuan edhe ligj duke i dhënë një mandat Ramës me emër nominal, e ritheksoj, është me emër nominal. Ligji është me emrin e Ramës, jo si kryeministër, por si Edi Rama. Dhe Partia Demokratike dhe opozita e votuan. Me 110 vota ajo kaloi, se aq ishin në sallë, 110, po të kishin qenë më tepër, do e votonin më tepër. Pra, pse them që me ndihmën apo dhuratën që i bëri Partia Demokratike e Ramës? Për një arsye të thjeshtë, Rama vërtet i ka 83 mandate apo 86 mandate apo 86 vota në parlament dhe mund ta kalonte ligjin. Por kishte një ngërç tjetër, sepse në momentin që do ta kalonte ligjin në parlament, opozita do ta dërgonte në gjykatë kushtetuese dhe nga ky moment Rama nuk kishte më fuqi ligjore për të përfaqësuar në bordin e paqes. Gjithsesi, pavarësisht nga gjithë lëvizjet që ka bërë, unë mund të them vetëm kaq, nuk e di a do shkoj as do shkoj një herë, e para, se deri me 90 ka kohë, por edhe nëse do shkoj do jetë një dëgjues i thjesht në një sallë ku do flasi Trumpi, por nuk do ketë asnjë lloj takimi me presidentin e Amerikës dhe aq më shumë e ritheksoj, nuk do ketë asnjë lloj takimi me administratën Trump. Në mënyrë kategorike këtë e them dhe nëse Rama do takoj qoftë edhe një njeri të vetëm të administratës Trump, unë nuk dal më, nuk bëj më asnjë lloj deklarimi, sepse nuk arrit ta besoj dhe të them me sinqeritet që gjithë lufta që është bërë dhe një person i cili ka prekur sigurinë e Amerikës, dhe një person i cili është goditur disa herë nga Amerika, një person që është tallë me presidentin e Amerikës të ulet në tavolinë me apo të bëj takime me vet presidentin Trump. E kemi parë në gjithë takimet, qoftë që kanë qenë të NATO-s, qoftë takime ku Trumpi ka qenë i pranishëm, Rama nuk ka pasur asnjë shikim, jo më shtrëngim dore, dhënie dore apo ndonjë foto e çuditshme, domethënë, ose ndonjë foto. Kështu që them që do jetë një vajtje në një mbledhje ku janë shumë kush, janë shumë shtete. Por ajo që Rama e kërkoi me këmbëngulje këtë lloj ftese dhe dhuratë që i bëri Partia Demokratike është edhe fakti tjetër, duhet ta ritheksoj, është edhe fakti tjetër se Rama duhet paraqitet para drejtësisë amerikane. Dhe ky është rasti që Rama të kamufloj paraqitjen në drejtësinë amerikane me ftesën që do është bërë gjoja për bordin e paqes dhe ky do marrë pjesë në bordin e paqes. Kështu që është kaq e thjeshtë, çdo kush është habitur dhe janë sepse ky e trumpetoi me shumë të madhe që vajti në Amerikë, por ju e dini shumë mirë që Rama është i thirrur në Amerikë se ka procesin e hapur qoftë me McGonigalit, qoftë Sinaloan, qoftë agjenturën kineze apo prekjen e sigurisë së Amerikës. Kështu që edhe të NATO-s njëkohësisht, sepse ju kam thënë edhe ju ritheksoj që porti i Durrësit do jetë ai që do ju haj kokën gjithë këtyre politikanëve të cilët janë të përfshirë të gjithë në portin e Durrësit. Porti i Durrësit është siguria kombëtare e Shqipërisë. Por siguria edhe e NATO-s, sepse është porti i cili NATO e ka në planin e tij për ta pasur si një pikë furnizimi apo për përdorimin e NATO-s, më mirë të themi, për përdorimin e NATO-s. Ndërsa Porto Romano që ky ka bërë, është një port i cili nuk i vlen NATO-s për asgjë dhe nuk ka asnjë lloj funksioni për sa i përket çështjes NATO-s. Kështu që ai porti i Durrësit që Rama e ka dhënë në koncesionin që ka dhënë Alabarit, nuk di pse opozita ka ndenjur shumë e heshtur për sa i përket këtij porti, këtij problemi, vetëm e ka diskutuar disa herë apo e ka hap gojën disa herë, po pa ndonjë gjë konkrete. Duhet kuptojnë se dhe Mali i Zi e ka bërë me Alabarin, e ka anulluar dhe edhe presidenti i Malit Zi, megjithëse është një djalë i ri, ai përsëri e ka kundërshtuar këtë dhe po vazhdon atë procesin e kundërshtimit të këtij investimi që ka kërkuar ta bëjë dhe në Mal Zi, ndërsa Shqipëria është dorëzuar totalisht tek klane të ndryshme, qoftë klane kriminale, qoftë klane droge, qoftë klane interesesh, duke shitur dhe dhënë çdo gjë, vetëm e vetëm për të mbajtur postin e kryeministrit. Unë e kam thënë që Rama do përdori çdo lloj mjeti, forme për të mbajtur me çdo kusht postin e kryeministrit. Kështu që në këto kushte jemi, Rama mund të fluturojë, po fluturimi i Ramës për mua është më tepër drejt Departamentit të Shtetit apo drejtësisë amerikane, të themi, se sa për të marrë pjesë në këtë event ku në mënyrë kategorike Rama nuk ka asnjë ftesë në emër nominal. Ta marrin vesh gjithë, ftesa është bërë siç është bërë gjithë vende, unë e botova, më vjen mirë që mediat sot e kishin marrë dhe e kishin nxjerrë në faqet parë biles ftesën të cilën unë e botova dhe tregon hapur që ishte një mashtrim i radhës që Rama bën. Zoti Rama deklaroi që Belinda Balluku i ka kërkuar 3 herë dorëheqjen, por ai nuk ja ka pranuar. Kjo është e vërtet që Belinda Balluku i ka kërkuar 3 herë dorëheqjen dhe Rama nuk e ka dhënë. Është e vërtet për Ramën, por jo për ne, sepse Rama i ka kërkuar edhe Begajt i ka kërkuar 3 herë dorëheqje, po Begaj nuk ja ka pranuar. Këto janë mashtrime dhe gënjeshtra të një kryeministri narcist. Asgjë më shumë. Nëse i ka kërkuar dorëheqjen, Rama le të nxjerrë protokollet. Le të nxjerrë protokollet e dorëheqjes, se dorëheqja nuk jepet në dorë. Dorëheqja dorëzohet në protokoll. Protokollohet. Dhe përgjigjja e Ramës protokollohet. Le ta nxjerrë. Asgjë s'ka. Këto janë mashtrime që bën Rama. Dhe ky vazhdon dhe mashtron. Thash, vazhdon dhe mashtron. Dhe të gjitha i ka populizmin e vet për të treguar që ja, ne jemi të hapur, kjo ka kërkuar, po unë kërkoj ligjin dhe të gjithë e bëri pikërisht për të justifikuar atë vendim që kërkon të marrin parlament për të heq nga kodi penal, çështjen e pezullimit. Pra, sipas gjykimit të Ramës dhe të gjitha atyre që do ta votojnë, një ministër, një kryeministër, një president, një kryetar parlamenti, një deputet mund të vjedhë sa të doj, mund të shesi sa të doj, mund të coptoj Shqipërinë sa të doj, mund të shesi interesa kombëtare. Dhe ky nuk duhet pezulluar nga detyra, po duhet vazhdoj detyrën sepse paska një mandat apo paska një emrim nga kryeministri. Kjo është çmenduria më e madhe që mund ndodhi. Dhe Rama me këtë tregoi dhe vërtetoi katërcipërisht që ky ka ndërtuar një mafia shtet, jo narko shtet, siç kërkon ta quaj dhe kërkon vazhdon ta quaj Partia Demokratike kryesisht. Nuk ka narko, se nuk jemi vend prodhues. Ky ka ndërtuar mafia në shtet. Dhe në mafia në shtet veprohet në këtë lloj forme. Ndryshojnë ligje, bëjnë ligje me emra nominal. Bëjnë ligje për interes të një klani. Bëjnë ligje për të marrë dhe për të coptuar vendin. Kjo është ajo mafia, siç vepron mafia. Nëse në vendet e tjera mafia mundohet të kapi një ministër, një prokuror, një gjyqtar, këtu vetë kryetari i mafias është kryeministri i Shqipërisë. I ka të gjitha në dorë, të gjitha ai komandon. Dhe është vërtetu katërcipërisht të gjitha ai komandon. Se në gjithë dosjet e SPAK-ut del emri i Ramës. Qoftë edhe drejtori më thjesht. Kështu që jemi në një shtet ku nuk ka shtet, po ka vetëm një pushtet mafioz. Dhe jo pa qëllim e kam quajtur mafia shtet. Sepse jemi në të tilla kushte. Rama ka shit interesa kombëtare, Rama ka coptu Shqipërinë, Rama ka shpopullu, ka bërë genocid ndaj shqiptarëve. Ka bërë shpopullim. Shpopullim bën vetëm në raste lufte. Jo në një shpopullim të tillë skandaloz që ka Shqipëria. Me një ekonomi që rrënohet dita ditës. Me një aferë të naftës që nuk di a beng dhe nuk di se sa miliona, miliarda lek, buxhet e shteti ka vjedh ajo. Dhe këta e kanë falur. Dhe fusin burg fakirin, pse s'ka pagu dritat, fakirin për i cigare hashash, apo për i shishe birë, ku di unë se ka pi shishe birë më shumë. Prandaj them, ky ka ndërtu mafia në shtet. Dhe ky do bëj çdo lloj veprimi, çdo lloj gjëje. Dhe ju të shihni që ky edhe qeverinë do ta ndroj. Unë ja kam shkruajt para 2 ditësh që ky edhe qeverinë do ta ndroj. Dhe do heq ministrin e drejtësisë edhe ministrin e mbrendshëm. Pse? Sepse janë ministrat të cilët kanë takuar të dërguarin e Trumpit në Shqipëri, ku erdhi zoti Mark. Takoi ministrin e drejtësisë dhe ministrin e brendshëm për t'i dhënë udhëzime për sa i përket SPAK-ut, drejtësisë. Dhe ky prandaj ka për t'i ndrru të dy. Mbani mend çfarë ju them. E të vjen keq, domethënë që një kryeministër i cili është i përfolur dhe një kryeministër që ka punuar gjithë kohës kundër Kosovës, sot në përvjetorin e saj kërkon të bëjë një show, ashtu siç bëri show me Vjosa Osmanin, duke treguar se ky ishte në dijeni edhe të asaj çfarë kishte kërkuar prokuroria e posaçme që ndodhet në Hag për të kontrolluar zyrën e Vjosa Osmanit dhe Rama doli si një njeri i cili ishte në kontakt të plot dhe në dijeni të plot për këtë lajm që vetë Vjosa Osmani nuk e kishte publikuar. Ajo që më bëri përshtypje në vend të fliste për atë çfarë është për të folur në Kosovë, ju hakërrua përsëri gjykatave në Kosovë, ju hakërrua gjykatës ndërkombëtare të Hagës që vetë Kosova ka ngritur atë gjykatë, por nuk ishte thjesht vetëm për sa i përket asaj gjykate, më tepër ishte për drejtësinë në total dhe ishte një goditje që i bënte hapur edhe SPAK-ut dhe GJKKO-s në Tiranë. Dhe aq më shumë një fodullëk i Ramës karshi ndërkombëtarëve, karshi asaj që Rama po e trumbeton me të madhe kundër politikës amerikane. Duhet të kuptojmë një gjë që qoftë gjykata speciale e Kosovës apo dhe reforma në drejtësi, pra SPAK-u dhe GJKKO-ja në Tiranë janë pikërisht objekte të politikës amerikane dhe janë direkt të përfshira nga Amerika, në mbikëqyrjen e Amerikës. Dhe ky tregoi një kabadajllik të tij, nuk di, mund ta quajmë edhe idiotësi të tij në fjalimin që mbajti dhe nuk mbajti, domethënë, një fjalim i cili duhet të ishte ndryshe nga fjalimet e tjera, se tek e fundit shkoi për një përvjetor, pa e shfrytëzoi këtë për të bërë atë dufin e vet karshi drejtësisë. Zot Merkoçi, a besoni që vizita e Ramës në Kosovë ishte me të vërtetë për të pasur një, po themi, koordinim të qëndrimit që mund ketë Kosova dhe Shqipëria ndaj Gjykatës së Hagës, apo ishte një përpjekje e zotit Rama që të fitonte sa më shumë pikë në raport me shqiptarët e Kosovës, ku mund të thuhet se ai po mbron Hashim Thaçin? Është e vërtetë kjo që Rama në Kosovë ishte pikërisht për të treguar, domethënë, që unë jam ai lideri, ai, themi, babai i kombit shqiptar, i cili mendonte dhe gjykonte se ne duhet të bëjmë një gjë të përbashkët kundër gjykatës dhe harron se gjykata nuk merret as me deklarata politike dhe as me presione të tilla, pavarësisht nga rezymet apo deklarimet që mund të çosh ti, notat proteste që mund të çosh ti në gjykatë nuk ndikojnë në vendimin e gjykatës. Gjykata, nëse ka prova dhe fakte reale dhe konkrete, gjë që bëhen gjatë zhvillimit të seancave dhe është e pandikueshme ligji mbi politikën. Dhe atë çfarë edhe deklarata që kishin bërë disa deputetë të Zvicrës, pikërisht këtu synonin dhe ata. Duam një drejtësi të drejtë mbi baza ligjore. Pra, nuk kërkoj një gjykatë politike që të merret me politikën apo të ndërhyjë politik apo të bëjë dënime politike. Kështu që edhe mbrojtja e të katërtëve në këtë pikë dhe në këtë drejtim ishte. Kështu që kjo e Ramës ishte thjesht një show. Parlamenti shqiptar bëri një rezolutë të tillë dhe nuk kishte më se çfarë duhet të kërkonte, dhe Kosova e ka bërë thash një gjë të tillë, po ky kërkon gjithmonë bëhet e showmanin e çdo vizite që bën tashmë, duke qenë sepse në Europë Rama ju ndërpre marrëdhëniet me Europën, u pa në samitin e Gjermanisë, kur Rama nuk ishte ose nuk u ftua apo nuk u mirëprit të ishte në atë samit, kështu që Rama shfrytëzoi Kosovën për të treguar edhe Europës, edhe Amerikës, edhe çdo kujt tjetër që unë jam këtu dhe unë vendos këtu, unë jam ai që i mbledh, i bëj, unë jam ai që vendos se çfarë duhet bëjnë të dy kombet e njërin tjetrën. Në të njëjtën kohë, nga ana tjetër, po të ishte kështu, Rama duhet para se të bënte rezolutën në parlamentin shqiptar, duhet të mblidhte, ashtu siç ai pretendon, ka pretenduar gjithmonë të mblidhte dy qeveritë e vendeve dhe të bënte një rakordim ndërmjet dy parlamenteve për të pasur të dy parlamentet për të pasur një qëndrim. Po në momentin që ti ke marrë një vendim, e ke bërë publike këtë lloj deklarate, për Hashim Thaçin edhe të tjerët, kështu që patjetër që ishte pra ishte një show që Rama kërkoi të bëj, me që i thash ka humb gjithë kredibilitetet në Europë apo edhe në Amerikë dhe tashmë i ka ngel vetëm Kosova dhe të kërkon ta shfrytëzojë, ai kërkon të shfrytëzojë çdo lloj momenti për të treguar që unë jam këtu, unë vendos këtu. Në fakt, pati një takim dhe me zotin Kurti, megjithatë në deklaratën që u bë publike nga zyra e shtypit e zotit Kurti, nuk kishte asnjë rresht që të përmendej se në diskutim ishte përfshirë edhe çështja e Hagës. Mendoni që zoti Kurti, po themi, ka qasje ndryshe ndaj Ramës për gjyqin e Hagës? Kurti nuk ka qasje ndryshe karshi gjyqit Hagës, edhe Kurti ka bërë deklaratë të tillë. Prandaj tash deklaratat janë bërë, rezolutat, themi, janë bërë. Tashmë nuk ka se çfarë Kurti duhet të deklarojë apo të diskutojë me Ramën për sa i përket çështjes së Hagës, ku janë të katër shqiptarët, janë të UÇK-s, janë të ndodhur komandantët e UÇK-s, janë të ndodhur atje. Kështu që nuk ka se çfarë bisedimesh të bëj dhe kjo ajo që unë shpjegova pak më sipër, që për sa kohë të dy parlamentet i kanë marrë këto lloj vendime dhe Kurti është shprehur si kryeministri i Kosovës, është shprehur për sa i përket gjyqit të Hagës, ka mbajtur atë qëndrimin e tij dhe edhe Vjosa Osmani ka mbajt, domethënë Kosova e ka mbajt qëndrimin e saj, zyrtar flasim. Edhe Shqipëria ka mbajt. Tash për çfarë do flasim kur të dy palët e kanë mbajtur një qëndrim dhe të dy kanë qenë pikërisht për sa i përket gjykimit në Hagë, të katër liderëve. Atëherë të gjithë janë shprehur pro tyre, ë, dhe duke menduar që është një gjykim, mos bëhet një gjykim. Më e sakta ka qenë ndoshta qëndrimi i Kosovës se sa qëndrimi i Shqipërisë në deklaratë. Pasi Rama ndikohet shumë edhe nga miqësia shumë e madhe që ka me Thaçin edhe mundohet ta kthej pak edhe arrogante atë lloj deklarate që u mbajt në Shqipëri, ndërsa Kosova ka qenë më konstruktive, më e pjekur, të themi, politikisht në deklaratën e saj. Ashtu siç ishte, thash, më e pjekur edhe ata deputetët zviceran që dërguan atë rezume në Hag. Mjaft pjekur politikisht paktën dhe kërkonin që të mbahet një qëndrim apo një bëhet një gjykim i drejtë mbi bazën ligjore, mbi bazën e fakteve, mbi bazën e thashethemeve apo deklaratave apo qoftë edhe të personave të cilët dëshmojnë, po të cilët nuk dihet identiteti i tyre, më the tash. Pra kishte një pjekuri tjetër, ndryshe nga deklarata që kishte bërë Rama, apo deklarimi që bëri Rama në mënyrë, domethënë, cinike për sa i përket drejtësisë, por ju thash që Rama më tepër e kishte për drejtësinë shqiptare tashmë dhe se sa do të godiste, si më thënë, me një gur vras dy zogj, vras edhe drejtësinë shqiptare, mos harrojmë se ka sjellë një ndryshim në parlamentin shqiptar. Pikërisht për ligjin dhe për mbrojtjen e vetvetes.